Policia e Pukës kurorzoi me sukses dy operacione paralele kundër kultivimit të bimve narkotike të cilat u zhvilluan në komunat Qerrete, Fiers, duke bërë të mundur zgjesimin e 877 rrojnë bime dyshuar si cannabis sativa, ndërkohë që ju po ndiqni dhe planin nga operacioni anti-cannabis zhvilluar sot në zonat e thella malore të Pukës. Blut e Pukës gjatë këtyre aksioneve që duket se vetëm sa ka nisur në komunën e Luft Qeretit, pikërish në zonën e Fertit, kanë zbuluar një parcel me 350 rrojnë cannabis sativa, e cila ishte e sistemuar, ndërkohë që kultivuesit ishin kujdesur edhe për ndirtimin e sistemit UEITAS. Krahas kësaj parcele, dy parcela të tjera janë zbuluar dhe asgjësuar në bjeshket e Miliskaut në territorin e komunës së Fierzës, ku asgjësuan përmes zjarrit 527 rrojnë cannabis sativa. Policia e Pukës nisi punën për zbulimin e kultivuesve të lëndës narkotike, ndërsa operacionet e kësaj të martë pritet të pasohen me të tjera operacione anti-cannabis.